Mirë dita dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot e kam një recetë për juve, për një qorp, edhe thash nështë një është një ide shumë e mirë për juve, sidomos në qëtë kohën që është pak maftofe dhe për në rokën ka njerë do gripa e do qëse, si kur mu para një dy dite. Po, është thash nështë edhe një ide për ato që janë lodhë më të hongër kompira me mish, ose në gjuhën letrare, patate me mish që pivje. Është një qorp me patate, me mishgrim, me specat koç, karota, edhe me do ilza. Po e shenjë në video më sani. Para se të fillom e thash që kalzoj për këtë koncentratin që e përdori une, këtu ja kum qitë dy lukë koncentrat specit koç, edhe thash si mos keni kësi, munim ja qitë veç një lukë koncentrat domatev. Këtë koncentratin unë e kumblin qitore turkit edhe si mos keni ju ja qëtë një lukë të domatëv sepse domatëja është e ka aromën pak matë fort e për qëta veç një lukë ja qëtë një. Po si mos keni asë kësi, asë asë, nuk i qëtë një hiq edhe tani aterat ujin që ja kum qitë unë në fund edhe e kumblu, diri se e kumblu më patatët e mishën e kitë e sheni. E bani me kësi buljon, këtë buljon besoj që edhe një shkash, për para i thejsha, erza me perime, që shtu diqy që jakom fut, amo buljon do këtë ma mirë ishte shqipe dhe besoj që edhe një shkash, që ka zoj edhe një herë kështu mangat, kjo përdoret ma shumë për supa, edhe si t'ja qëtë një këta, tani nuk ka nevoj mja qitë këto, se edhe kjo jep shumë një shijet mirë. Për tjetër sen, besoj që kom ju përqy, edhe thash nashtë është një opcion tjetër, në ven veç kompira me mish që me bo, thash nashtë është një ide tjetër për juve, është e mirë, si qorp, muni me hangër me kas, me turshi, mo me buk, ajo po diet, ose ato që janë dietë pa bukë hiq, qashtu sikur supë, që ta thash ju kalzoj. Një me deshta mi thënë edhe dishka për arroj. Kjo si qorp që më ka dalë mu, është pak si me langë, do me thëmë pak ma shumë nuk onë bashkë i trash. Si ta keni qef qorbë një për vjeti, për shemë pak ma të trash me pas, muni me marrë një gotë ujë, qajit, një gjys, edhe ja qetni një lukë të vogël mirë në ta, e përzini mirë, edhe tja që tja përzi tani kjo bëhët ma e trash, si ta keni mëra kashto. Edhe kur gjotë jetë të sen, tash do të fillojmë dhe shprese që kom një përqy video. Tash këtu mas pari e kam një karot edhe e pre në sopat vogla edhe qështu si për gjys sepse kam e grin makin kret sa ma em edhe një unë këtë makinën që përdur ju nëse mas pari karotat dhe mas ani një kejp edhe dy thelba hudër kam e grin ta. Shumë e sa më shi shumë një. Edhe kejpë në shumë. Edhe këto dy thirba hudër që i kam e shqinë ta. Edhe një gjash patate, edhe këtë të shigrinë që patë vogla, ama jo shumë im, se masani që lavën, për që ta këta qështu njëherë për gjys, edhe njëherë për gjys, edhe tani qështu si në kockat vogla. Ta shi merë një dhe dy specat kuq, këto i kom pasru për para dhe ja kom heket bishtin. Muni mi marë qësi, ose asi matë vogër që jenë pak matë trashtë, që s'ka, nuk ka pa tjetër qësi mi pas. Edhe këtë tash i prej që shtunë co patë vogla, po, sikur këto patate që shtu pra fërsishtë. Qështu. Tash
kushtoj kam një tenxhere dhe ja kum qit pak vaj ulliri, edhe ja qes 400 gram mish grim, edhe fërkoj mirë. Si mos keni 400, nëse mundi me përdur ma pak ose ma shumë, që shkeni ju qetë këto. Ka një javi përduri 500, kur vaj për ma shumë, ka një edhe një 300 në radit, a më sot të një 400 të i përdurim. Edhe fërgoni një mirë. Ta është tja nali pak në këtë mesmen, këtë ndëtësien. Edhe, masi u fërgu mishi, ja qësë patatët në ta. Edhe karotën, edhe këto ketë dhe hudrën që e kom grin. Ka një përzini mirë. Mesi kom përzit, është ja qesë edhe një dy lukë, kjo sikur koncentrat domatëv që përdori, po kjo është i spejt aftë koqë. Unë këto i kom blete turki. Si mos keni kësi, muni mi qitë edhe të domate, ku atëherë mos ja qetë një dy lukë, po veç një lukë. E unë këtu ja qesë tash dy lukë. Edhe përzi mirë. Tash këtë formën parëzë që e pata me karota dhe me kepe ku mush me ujë, që mi a marë krepë ma të në fond shaj ka. Edhe ja qesë këto diri, prafërsisht diri sa të mlohën. Edhe pak. Qështo. Ta një përzinja petë qështo ka dalë. Edhe tash ja qetni në fund këto specat e kuqë që i kemi grinë copat vogla. Edhe këtu e përzini një herë mirë. Tja qas edhe pak ujë, tash ujë nuk ja qas me mos, po desat mlohën këto patatët mishi. E shani ju tani të ju aty në tenxhere vetë, në barit ka tenxhere e përdorni, a matë madhe, a matë vogël, qështo. Dhe tash qështu që shani mloj, edhe i lo për afërsisht një gjysore me muzi, edhe në fund tani ja qes mi këtë ezat. On tash këtu i kam edhe do majdonos të freskt, po si mos keni kështu të freskt, muni mi qitë edhe thotë, atëherë ja qëtë një lukë të madhe të thotë. Në fund, kur t'ja qesë këta ju kalzoj, edhe e shenja të në video. Ma ka shru një qikoj rimot vënojt i shka për funi se më të rëshit i prejnë durët edhe mire ka pas. Një me që kjo mundet me rëshit pak ma shpete për që ta e vënova dhe që ta. Tash mas një gjysore pra fërsisht, do t'mja qitë të erzat dhe mas pari a qeso në qështu një gjys luge kryp të rafsh, jo shumë. Ta një a qes do biber të koq. Ta një për ato që kanë marak djeks, ja qeso në edhe doksi farat spejcav që janë djeks. Një gjys luge. Tash këtu unë e kam do gjermanisht e ka jemrin tymjan, shqip pibike trums, edhe kësi a qes qështu me një dy gishta veç pak, jo shumë. Edhe tani në fund ja qes do majdonos qështu të freskt, po si mos keni të freskt, muni mja qitë edhe një një lukë majdonos thot. Edhe tani e përzini mirë. E leni edhe një 5 minuta për afërsisht qështu sa muzi qështu me këto erzat. Edhe tani është gati. Edhe sot fajm
faleminderit shumë për shikim, shpresoj që ka pëlqyer receta e kësaj çorbës. Tash na është një ide për juve në çdo ditë që po pak më ftoft, sikur sot për shembull të natyra shi, dhe keni një ide më shumë për juve. Edhe deshta më thon faleminderit shumë për ato komentet edhe mesazhet që më shkruani çdo herë, edhe na nuk më i dhënoni sepse nuk po mujmë ju përgjigj secilit, po ta dini që më vjen shumë mirë që ju pëlqejnë këto recetat edhe videot, edhe thash edhe kështu që tham një herë faleminderit shumë. Edhe inshallah kaloni tash sa më mirë në weekend, edhe inshallah miru papshim në emisione tjera. Ciao.